Mirë hoqë, pyët ja radhës është si vijan, thot nëse nuk mundesh me i falë namazin e ko, qëfar duhet të bësh dhe kur është me mirë, thot të i bësh kaza ato, apo duhet të i falim dhe sënjetet, fjala është për drejkan dhe akshamin. Si që dimë se namazi, falja namazit është në kote caktuar. Thot Allahu azzë o gjelë në kuran i kërim, inë në salate kenët alel mu'minine kitaben me u kuta pra namazi duhet të krijet në kohë të caktuar. Pa. Si që ka thonë një djetarë që e qojnë një bëni hazm, a banë që të falet drejka para kohë? Nuk banë. Tho sikur që nuk banë drejka të falet para kohë, nuk banë dhe mas kohë. Për këtë arsie, namazi ka za, ka qenë një periudhë, si pas disa djetarëve, e pas taj është anullu. Me zbriqen, e ajeteve që flasin për namazin e frigës. Dhe kja është mendimi Shekhol Islam ibn Itimijës që me zbriqen e namazit të frigës, alën lohet namazit kazas. Për jashtim, dy njerëzve. A i cili është në gjumë dhe kur zgjohet, ka kalu koha. A i mund të falet në atë ko kur zgjohet, nga se ka hadith dhe për nga Allahut, që ai që është në gjumë mund të falet kur të zgjohet. I dyti për atin me ai që harron namazin dhe i kujtohet si pozoj me ka harru i kindi. Hin ko akshamit dhe i kujtohet që ka hin koa e akshamit dhe ai nuk e ka fali i kindi ne i themi ngritu dhe fali i kindi. Nga se koha e namazit të kindi është në këtë kohë. Nga se penga me i risalat lauris e më ka thonë ai cili harron namazin dhe le të falë kur ti kujtohet. Sa i përket namazëve duen thamë të falën në kone vetë, po nëse ashtë të ratë specifik dhe nuk është i përditë shumë, dhe gjendë vetë në ngushtë, që ka të bojmë? Të lomë kaza apo të bashkojmë? Ne posedojmë argument të vërtetë, që e traspetonë a blajbë një abasi dhe këtë hadith e kanë zerë ima muslimin sahiju në tijë që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bashku di namaze pa qenë koha shi dhe pa qenë në udhëtim nga kja adith janë argumentu djetarët se në rast të specifik të veçanda kur të imponohet mos të bëhat e përdiq me bënd që të bashkohet në mozi pra të bashkohet drejka me i kindis në kone drejkës apo të i kindis dhe të bashkohet akshomi me jacin në kone akshamit apo në kone jacis. Ndërsa nëse jemi ndimit pre ati djeqarët e cilët e konsiderojnë endë e këzistimit të, të, të namazit të kaza, atërë mi afton që ti bëjnë shkaza vetëm se farzët ndërsa sunetet nuk bëhen kaza. Allahu Azogjër më mirëtjë.